Kur gati shumë rrallë muj mi ra pishmon për nëjë sen, se gjithë menoj që qashtu u kone menume për me bo. Qysh ja kum lyp Zotit ma ka thonë, non stop jem konë aktiv në lëvizje, në vende të ndryshme. E kjo është interesant fakti që unë e kryta gjimnazin e përgjithshëm edhe isha midis komunikimit edhe aktrimit. Po nuk e di pse në atë kohë, edhe kjo ka ndodhur për një arsye që unë qtash e kam komunikimin në shërbim të fakultetit të dytë të aktrimit edhe të profesionit tem, edhe kjo u kone shkrume si e tillë, kështu që unë kur gati shumë rrallë muj mi ra pishmon për një sen, se gjithë menoj që qashtu u kone menume për me bo. Edhe aplikova në Turqi, në Bursa, në Izmir, në Stamboll, bashkë me motrën, ajo më ndihmojke në atë kohë për me i bo aplikimet, edhe janë nisën me ardhë përgjigjet tash. Disa vende nuk e kishin këtë drejtim në gjuhë angleze, se unë e kom menu me shku, se kom pas shumë pikë synim Turqinë ose Stambollin, po e kom pas si qëllim me mujtë me shku dikun jashtë me studiu, për me u pamvarsu pak se e këtë llogarit që se nëse e studioj direkt mas gjimnazit, ka me marrë rutina, ka me marrë dhe njëjtë, do me thonë veç një gjimnaz plus ka me bo, për sa i përket asaj përditshmërisë edhe dinamikës, se është i njëjti vend. Edhe si tipi që ki dëshirë po, më ko njëjti vend, unë kam, jo, gjithë e kom pas qef jetën sot këto nesër atje, kur se kom menu, mu ul me një, mu ul me një zyrë, me nejtë të torën muj mu qmen, do me thonë, qashtu natyrën e kom, edhe qysh ja kom lyp Zotit ma ka thonë, non stop jem konë aktiv në lëvizje, në vende të ndryshme, edhe janë nisën me ardhë përgjigjet e rezultateve. Në Bursa më erdh negativ, shkoki që se kishin anglisht, në Izmir erdh negativ, edhe janë nisa mu dëshpru, dhe me thonë edhe me të vesh Stambolli. Po kur tash, kur ta ka shkru Zoti nuk, edhe në Stamboll më erdh pozitiv. Edhe unë shumë u gëzova, edhe shkova me hin provim pranus atje. E që tash, unë po shkoj me hin provim pranus, ata provimin pranus e mbajshin në turqisht. Edhe unë thash, po unë ku marrë për anglisht. Edhe kur e rishikun ata, tha, po nuk e kena, tha, s'na PR-in në anglisht. Thash, so, tha, nëse do më nëshme mësu, tha, gjuhën, turqisht edhe tani me studiu. Thash, po, është tash një problem, thash se unë e kum fitu bursën 100% për studim. Thash, a më pret mu bursa? Tha, po, bursa të pauzohet, shkon një vjet e ndjek kursin e gjuhës turke dhe tani kur të kthehesh të reaktivizohet. Thash, perfekt, thash, unë e kom e studiu në turqisht. Edhe hina në provim pranus me përkthys. Edhe masane fitova faktikisht atëherë atë bursën për studim edhe për akomodim bile e kum pas. Se për me vetë financim u kon e pamujshme. Kesh të thonë thuaj se e pamujshme, po hiq pa thuaj se direkt u kon e pamujshme, se shumë shtrejt u kon. A pa të lehtë me mësu gjuhën? Shumë. Do më thonë, është edhe kjo një pjesë e ka njerëz që janë ka gjuha dhe ka matematika, fizika, unë jam kënej, ka gjuha ma shumë, po edhe na shumë fjali përdorëm për turqishtës që atje kur jam konë e kum vërtetu, po edhe si melodi është e ndëgjume, po edhe është, për mu është ndër gjuhët ma të lehta.